Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale rikujtojnë qytetarët se ndalohen të gjitha grumbullimet pasi janë burimi për hapjes së infeksionit, duke vënë në rrezik shëndetin tuaj dhe të familjarëve tuaj. Është shumë e rëndësishme që jo vetëm personat e konfirmuar pozitiv, por edhe ata që janë të dyshuar apo janë në pritje të përgjigjes së testit, duhet të qëndrojnë të izoluar në shtëpi. I bëjmë thirrje çdo qytetari të ruani distancën fizike, mbani maskën kudo në ambientet të mbyllura dhe aty ku nuk ruhet distanca, si dhe duhet kujdes i shtuar për higjienën personale. Sjellja individuale është përcaktuese në këtë betejë me COVID-19. Situata në spitale vijon të jetë e qëndrueshme. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 173 pacientë. 15 janë në terapi intensive, nga të cilët 6 pacientë janë të intubuar. Ju informojmë se në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekve, e kanë humbur betejën me COVID-19, një 66 vjeçare nga Kuksi, një 69 vjeçar nga Kurbini, një 70 vjeçar nga Elbasani dhe një 72 vjeçar nga Tirana. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Janë kryer në 24 orët e fundit 817 testime dhe janë konfirmuar pozitiv 132 raste. Rastet ditore të identifikuara si rezultat i gjurmimit, testimit dhe hetimit epidemiologjik janë si vijon. 24 raste në Tiranë, 15 në Gjirokastër, nga 10 raste në Korçë, Elbasan, nga 8 raste në Kruj, Lezhë, nga 7 raste në Shkodër, Durrës, nga 6 raste në Kukës dhe Berat, nga 5 raste në Dibër, Malësi e Madhe, nga 3 raste në Has, Pustec, nga 2 raste në Kavaj, Puk, Tropoj, Pogradec, Bulqis dhe nga 1 rast në Lushnjë, në Vlorë, Kamës, Mat dhe Maliq. 55 qytetarë janë shëruar në 24 orët e fundit, duke e çuar në 6788 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju kujton të mos neglizhoni shenjat e sëmundjes dhe në çdo rast të kontaktoni urgjencën kombëtare në numrin 127 kur dyshoni se jeni i prekur nga SARS-CoV-2. Qëndroni në kontakt me mjekun e familjes dhe për çdo informacion të sigurt rreth COVID-19, telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20, të vendosur në dispozicion nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale.